Yo. Oh, quand même aussi, on va essayer de faire ça. Entré, disculpa, entré, sin hora. Bravo, Loro. Bravo! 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 Tá filho! Gene! Bravo! Bravo! Thank you.
Questo è il dritto. Non messo, il dritto. Ja, perfekt, sehr gut. Perfekt, sehr gut. Da! Beste und Ball, perfekt, sehr gut. Go! Orte! Ort! Schammer! Schammer! Ort! Hoppa! Oh, oh, oh! Touch, touch! Vila! Hai Doran, Giulia! Doran, ta fel! Ehi, ce ne muri il mir, ta fel! Calio tu, vinti, ta fel! Doran! Stii, Giulia! Tapel! Calio murit de tapel, calio topi, calio! Meraz! I corti, i corti, haide! Bravo, bravo! Ok! Dora me! Dora me, metti me! Da, Leve,
pas. Re, dhe me volet edhe ndritët. Tre. Dime, adhe në qanë dhe ma shumë me, ma shumë me, i të mes, me të shumë, edhe gjithë. O bo. O pa det! Da! Dede, qashtu! Da! Mosë një përë, palovra. Ej, që në bre? Sa, të rafiku. Ma mirë, po çon. E, zëra të